nuk mund të jetë përgjegjës një njeri i cili në moment caktuar mund të ketë rrjedhur nga trut e kokës. Dhe është shkruar që janë dakord me atë punë. Cila është përgjegjësia e medjave që është nëse unë jam kryeredaktor gazete, jam kryeredaktor i lajmeve në televizion, unë pa përgjegjësi për çdo gjë që bën në televizion. Po do të bëhet një sërë në Facebook. Jo, patjetër. Po jo në Facebook, është më shumë se sa një portal me 2000 lekë. Po është pa fundi. Po edhe Facebooku është pjesë e ligjit. Patjetër. Po politikës. Jo, po më po. Edhe ka këtu politikën. Po, për të bosharë. Pa përgjegjshmëria është përndarje së... Sa lajme, sa mesazhe botojnë, sa portale, dhe urdhë politikë. Dhe njeri hetë një gjithë dhe ka përgjegjshmëria. Dhe njeri hetë një gjithë dhe ka përgjegjshmëria. Shqecimi për... Jo, duhet të në vetëm një gjithë. Shqecimi se... Shqecimi për lirin e fjales, Shqipëri, mendoj unë që... është konkret, po në këtë rast i pasin qertë. Për shkak se në Shqipëri nuk ka asnjë gazetar të arrestuar, nuk ka asnjë gazetar të dënuar apo që është në burg. Ka një rast, Shqipëri që ura një gazetar, po, u shoqërua. Dhe këtu në Shqipëri kemi problem me gazetar të shitur, me gazetar të bler, me gazetar që shpifin, me gazetar që thon çdo gjë. Jo, kemi gazetar killer a vet që e përdorin gazetën e tyre, e përdorin penën e tyre, e përdorin websajtin e tyre për të vënë gjoba, për të vënë gjoba biznesë. Duke shpipur ose janë duke masakruar. Ne kemi gazetar të trëmbur, kemi gazetar që nuk flasin, kemi gazetar që autocensurohen, por ne nuk kemi gazetar të dënuar në burg Shqipëri. Absolutisht. Asnjë, apo